ditën botërore të teatrit. Ka pasur një aktivitet në Teatrin Kombëtar të Kosovës, për çfarë gazetarët janë lajmëruar 3 orë përpara, 3 orë gjysmë përpara ngjarjes. Ka pasur një poezi dhe një monolog, por asnjë fjalë nga drejtori i Teatrit Kombëtar të Kosovës, përkundër që gazetarja Edona Demiqi insistoi të ketë të paktën një fjalë apo një urim nga anati. Edhe në Kosovë shënua dita ndërkombëtare e teatrit, me shumë pak artist në sallë, me një poezi dhe një monolog të prezentuar nga aktorët e teatrit kombëtar, u shënua kjo ditë edhe tek ne. Foltoren e vendosur në skenën e madhe, i pare e shfrytëzoi aktori Fisnik Ademi, i cili kërkoi më shumë vëmendje dhe përkushtim institucional për këtë institucion të artit. Unë nuk po zgjas shumë në këtë ditë veçantë për ne, për institucionin më të lartë kulturës, jo në këtë vend, por për thysën gjithë vendet e zhvillume perëndimore, dhe çdo sa me nda një mesazh ku ju apelojmë gjithve, po ashtu edhe gjithë njerëzve që janë politikë, që ta mbështesin teatrin, ta mbështesin kulturën, sepse teatrin mbi gjitha është një vend ku ushqen popullin me kulturë, një vend ku populli kulturohet, ushqehet. Kështu që ju lutem, mos i lëni anash, përkraheni, e dim që ka arsye të ndryshme, jo bëgjet jo anej, por ju lutem gjeni bëgjet dhe gjeni vullnet edhe dëshirë me përkrahë teatrin kudo që gjeni në vendin e Kosovës. Pas ti, në skenë dolën edhe aktorët Afrim Kasapolli dhe Afrim Uçaj. I pari recitoj një poezi, ndërsa i dyti lexoj monologun e artistit kubanez, Carlos Serdran. Nuk është fundi ki, por asyush që vdekja nuk është fundi. Kur e gjenë vete në ukryqë që s'arim do t'i kuptosh. Ata kanë punuar në heshti, në përkullësin e dhomave të provave dhe në teatrët e mbushura për plot spektatorë. Në këtë ditë të rëndësishme për teatrot, për kundër insistimi ton, dy fjalë nuk i tha dot, drejtori Teatrit Kombëtar të Kosovës, Agim Sopi. 27 marsi njihet si dita botërore e teatrit që nga viti 1962, pasi kjo ditë ishte iniciuar në Kongresin e 9 botëror të Institutit Ndërkombëtar Teatror, INT, UNESCO-s, në qershor të vitit 1961.